Përshëndetje. Assalamu alaikum. Për mikun tim, bismillah, unë po filloj. Po dhim për ta shkruar, për ty vëllau imi dashur, që brenka të kanë kapluar. Mos o vëllau imi dashur, s'mund të dëshoj kështu. Nëse nuk ndihesh mirë, dhe unë si jam mirë. Nëse të tjerë të praktisën, unë të rrimë në të gjithmonë. Mos o vëllau imi dashur, si ja vlen të mërditësh. Kjo dynja nuk ja vlen, as dërhem e as dinar. Kujdes vepra që vepron, që të kesh nurë në varë. Kujto të mjët e shumëta që kriju si t'i dha ty. Boj durim në sprova, e Allahu kam e të shpërbly. Mos u pikla, për malon gjohu për gjon etim. Njërës i shkojnë e vinë, e një ditë dhe jesh vetë. Mbështetit të kaji, me një mbështetit të sinqerë. Gjithë qithë ma unë e busqeshu, dhe qëndra i pathyeshëm, për kujdesu për familjen, dhe pëhur për ta i vyeshëm. Thonë mirë dhe kesh fitim, dhe më sëhu të dëgjosh, për mbaju obligimeve që i ke, që nëjse të shpëtosh. Përfiton një huri dhe i jinë në shtrues ndaj Allahot, të dua e të këshilloj, ashtu si vëllau vëllaut. Logarit vetë vetën për para se të të logarisim, pëshoj vepra tua, për para se të ti pëshojnë. Dëshiron të vetërësh dhe shka, ndalu mirë dhe mendoje, nëse është për hytë të Allahot, atë vepën ti shpejtoje. Lërëkë në arime një anë dhe shtyta arrogancën. Përkujtosh pesh vdekin që ta fitosh barancën. Shpirtit është i qmua, e qmimin saj është gjëneti. Jepë sadaka të vazhdojshme, tere në ditën e kiametit. Njihu me kryesën tëndë dhe bindu ati. Mos paso shejtanë, sepse kjo kryon armiqësi. Këto ish kryta për ty, o miku im, në orët e vonat e natës. Të këshilloj për ahiret, aty ku s'ka këthim. Durimi në sprov është begati dhe thesar. Rri bu sheshu, sepse ashtu shkëlqen si kurar. Faleminderit.